Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini edhe këtë pasdite në ekranin e Top Channel, sigurisht me përputhen ku do të kemi shumë për të folur edhe gjatë kësaj maratone. Do të kemi shumë takime për të ndjekur, për të diskutuar, por edhe shumë situata të tjera për të sqaruar me protagonistët tan këtu në studio dhe sigurisht do të dëgjojmë edhe opinionistët e këtij programi. E para është Olesja Letro, tashmë mund të themi mikesh e këtij programi. Faleminderit, vi më shumë kënaqësi. Dhe jo vetëm këtë sezon. Vi më shumë kënaqësi. Faleminderit. Cili sezon të ka shijuar më shumë? Po janë të ndryshme, nuk mund t'i ndaje, sepse çdo puntat nga njëra tek tjetra ka emocione të ndryshme. Mendo sezoni, nuk mund ta bëj dot këtë ndarje. Është vërtet. Dhe sot për herë të parë në përputhen do të dëgjojmë edhe opinionet e Kris Drakot. Tashmë një personazh shumë i dashur edhe për publikun shqiptar, edhe pas pjesëmarrjes në Big Brother që u lidh kaq shumë publiku me ty. Mirë se erdhe. Mes dashurisë prap. Mes dashurisë prap. Kris vjen me njëherë nga një program reality, po si konkurent. Tash më je në rolin e opinionistit tu në përputhem. Një program tjetër reality, më thuaj pak si janë këto opozicione, cili është më i vështirë, konkurent apo opinionist në programet të tila? Që të dyja kanë sfidat e veta, po mbaj mend që ishe në ndjej si kur jam të një gjë që kam kaluar, që është një program dashurie gjithashtu. Po më pëlqen që tani do shikoj, do observoj, do shikoj mimikat, do shikoj sjellje, do shikoj dinamika, do shikoj komunikacionin që kam me njëri tjetrit, lidhjet, atë emocionet që tregojnë, edhe më pëlqen kjo pozitë. Do të thënë shikoj majtas djathtës. Nuk e vënë në dyshim që të pëlqen kjo pozitë, se shpesh herë kemi parë që vdes të japësh opinionet e tua, edhe ti bësh analizat shumë gjatë edhe bukur. Absolutisht. Kris, mendon që sot do jesh më i drejtë për drejtë me të gjithë konkurrentët apo duke qenë se ke qenë në vend të tyre, ndoshta do mundohesh ti kuptosh pak më tepër? Jo, do provoj të jem sa më i vërtet, ti të ndihmoj, domethënë, ku të mundem, të jem sa më drejtë për drejtë. Jam shumë kurioz shikoj njerëz si do zhvillohet. Do kemi shumë sot për të diskutuar, po dua të ndalim në një moment shumë të veçantë, shumë të bukur për të gjithë ne që jemi çdo ditë pjesë e kësaj studioje, sepse un kam edhe një kolltuk tjetër bosh, një kolltuk që në fakt i përket Nedës, mblesit të këtij programi, e cila ditët e fundit nuk ka qenë pjesë e programit, sepse un ju thash, ajo dhe familja e saj u shtuan edhe me një bebe tjetër. Një moment shumë i bukur për të edhe për familjen e saj, por më e bukra është që Neda rikthehet sot në përputhen. Pres me një duart rokitje shumë të fort nga i gjithë studio Neda. Edhe sigla. Ta mama ajo që duaj, jo? Mirë se erdhe Neda. Faleminderit. Unë do të ulesh më një herë. Edhe të diskutojmë pak bashkë. Na u dukën kështu shumë të gjata këto ditë, megjithëse duhet thënë janë shumë pak në fakt me atë që përjetove ti. Faleminderit shumë gjive për mikpritjen, faleminderit shumë Bor. Është më besoga shumë reciproke, më keni munguar shumë, kam marrë shumë malli, pavarësisht se këtë javë edhe dua t'ju falenderoj për këtë, kam pasur gjithë hapësirën për t'u dedikuar gocës. Është një ndjesi e jashtëzakonshme, një ndjesi e mrekullueshme dhe jam shumë e fat që arrita ta ndaj këtu me ju. Kur u ktheva në shtëpi, them drejt nga spitali, kisha njërin që kërkonte të lajshe, tjetëri që kërkon të ushqeshet, pak të në proputhem vi edhe më presin se më kam fituar Champions League-ën. Fitore madhe është ajo, shumë, unë duha të regojnë me sinqertu, nuk e prisja që do këte është kaj shpejt në program, po vetëm nga ti mund t'i presim këto. Të kujdese është kaj shumë për dy fëmi të tjerë që ke në shtëpi, ndërkoj që ke siel në jetë një vajz tjetër dhe gjenë me një herkon edhe për t'u rikthyër, për t'ju bashkuar misionin që ke marrë që në fillim të këtij sezoni për çm pjesë përputhe. Si ja del me të gjitha? Unë mendoj se siç ja dalin të gjitha nënat edhe të gjitha gratë e vendit tonë që kanë edhe fëmijët, kanë edhe familjen, kanë edhe punën, edhe unë mendoj që nuk është asgjë e jashtëzakonshme për te asaj që kemi parë që çdo grua në Shqipëri bën. Pastaj le ta themi, jo, ne gocat jemi çik forcën natyrës për t'i bërë gjërat edhe për ta tërhequr jetën në drejtim. Apo ja ti je shembulli për ta treguar këtë. Faleminderit shumë. Ju kam parë
Ju kam parë një cik nga, ju kam parë një cik nga shtëpia, i kam parë të gjitha puntatat nga shtëpia dhe më ka ardhur dhe keq që nuk kam qenë këtu për të mbrojtur një cik këto çunat dhe gocat, edhe prandaj i them opinionistëve të ftuar sot që sot më keni në pozicion mbrojtje. Ashtu ë. Po, sot jemi, jam kështu pararoj për të gjithë çunat dhe gocat. Ukthe të gjithë fëmijët e Sajnida. Kështu do të konsideroj edhe ju këtu në studio. Do më lejosh Bora të lutem të, unë kam bërë shpesh, po ndjej ta bëj sepse është vërtet shumë e rëndësishme për mua. Ju falenderoj shumë ju për gjithë përkrahjen, për gjithë mbështetjen, për gjithë hapësirën. Ta falenderoj shumë televizionin për gjithë për gjithë lirinë dhe reatin që më ka ofruar, sepse është shumë e rëndësishme një nënë e re që ashtu si e the dhe ti sjell një fëmijë të tretë në jetë, por prapse prap e ka rehatin edhe qetësim për të patur punën, për të patur ambientin shumë komod dhe shumë ikpritës. Ju jam falënderuese dhe mirënjohëse gjithmonë. Ne jemi falënderuese që kemi pjesë të këtij programi. Por kemi edhe një surprizë tjetër, ashtu siç disa muaj më parë të dyja bashkë këtu në studio zbuluam gjininë e bebit që priste Neda, sot do të zbulojmë diçka tjetër. Çfarë? Kemi një surprizë. Kemi Giulio. Kërkon pak më shumë kohë se e ka ndërlikuar pak të punë Neda. Po. Është emri i vajzës së Nedës. Ashtu si që duhet, me lule. Me lule, është paka shumë, ashtu si kurse është këthyre dhe shtëpia ime këto ditë plot me lule, me lule rozë. Goca quhet Suzien, është një emër i bukur. Faleminderit, është një emër i cili vjen dhe pak si homazh dhe pak si dashuri edhe gjithë mirënjohje për gjyshen e saj nga babi, por sigurisht i kemi dhënë një prekje çik dhe më moderne dhe më personalizuar për të. Është shumë arritje kur ne të dy, unë bashkë me Ogrenin bjem dakord për një emër, se të filloj të ati të rëgoj historinë, se si e kemi bindur babin për emra dhe cunave, nuk mbarojmë gjithë ditën, po që... Por për të emër kam përshtypjen ishte me njëherë dakord edhe shumë lumtur. E me njëherë shumë dakordësia, kështu që unë e kam bekuar me gjithë zemër me këtë emër edhe të gëzoj. Ta gëzoj vërtet vajza. Patjetër, ta gëzoj edhe të ketë një jetë sa më të bukur, sa më të lumtur. Të gjithëve. Të gjithë fëmijët tanë, uroj shumë që të keni jetë gjatë, të lumtur, edhe shpresoj shumë që një ditë ndihen mirënjohës edhe vlerësues për gjitha këfitat që prindërit e tyre bëjnë, jo vetëm për të anët, po të gjithë fëmijët. Mirë, ne të ndani e kemi në program, kështu që mendoj që edhe... Në shumë lufta. Jo, lufta jo, ti e te që do jesh në mbrojtje të konkurentëve. Sot edhe do të kemi edhe shumë situata në fakt për të sqaruar, madje ajo e para me cilën do të nisim është shumë e ndërlikuar edhe do doj shumë diskutim këtu në studio, por për pare kësaj unë do t'ju jap disa informacione. Cetaphil, një prej markave prestigjioze të kompanisë zviceriane Galderma, që prej më shumë se 7 dekadash inovacioni, ofron zgjidhje për problematikat e veçanta të lëkurës. E gjeni tashmë edhe në Shqipëri. Zbulo gamën e gjerë të produkteve Cetaphil në rrjetin ditë e natë dhe dhuroj lëkurës tënde për kujdesin optimal. Mirë, do të nisim më njëherë me situatën e parë, e cila do të diskutohet këtu në studio dhe ka të bëjë me Saliun edhe me Livian. Shumë ndërlikuar historia e tyre, na kanë treguar fillimisht në këtë program që kanë patur një miqësi me njëri tjetrin, por në një pikë të caktuar menduan që të dilnin edhe të jepnin një mundësi njëri tjetrit, ndoshta për të njohur më tepër edhe për të krijuar një histori dashurie. Realizuan një takim me njëri tjetrin, por në atë puntat ju e dini tashmë ishte i ftuar si opinionist edhe Remili. Gjë që e bëri Livia ndoshta të çorientohej në të gjithë këtë situatën edhe fokusi maksimal mos të ishte tek takimi me Saliun, por ta ndërpriste madje takimin me Saliun ku kujtoj nuk u transmetua as pjesa e tretë e takimit tuaj sepse Livia zgjodhi që të bënte një takim sqarues këtu në studio me Remilin. Megjithatë, patjetër, me të drejtë edhe Saliu nuk u ndje mirë në të gjithë këtë situatë, një situatë shumë e çorientuar as pak në rrjedhën normale. Ndaj sot do të jeni përballë njëri tjetrit për të folur realisht dhe sinqerisht për raportin tuaj. Çfarë po ndodh me ju të dy? A do të ruani një raport shoqëror apo do të ketë diçka më tepër me ju të dy? Do të rikujtoj edhe njëherë të gjitha këto situata dhe më pas do të kthehemi me përballjen e tyre. Se të kisha pufë, do më kisha pufë.
Sa të përgjigje? Doja kështu deri po arrij, më thon. Unë nuk do e bëja tjetër gjë që ka thënë Ali. Ta them. Po, nuk do e bëja. Ai ka një mentalitet tjetër. Po, nuk më çan të fol për një gjë fizike ku një djalë prezantohet tu than. Po, kam vështirë një fizike. Sa gjalla mund të stepin. Unë shikoj që ju të dy keni të njëjtin interes dhe të njëjtin guxim lidhja. Si mund të them unë, du një gocë me një takim. Ti, jesi janë e herën këtë mënyrë? Normal që jo. Oke, jena në regull. Po, pse? Edhe ti ki fol për njëje për dashuri, stop, në një arti të mlo. Kjo unë e mufike, kam nera. Shiko, si fillimi jetë, se u këtë e shetë duke shumë keqë. Kam një gjë, e kisha dhëtë të makinë ime qëtë para shumë, shumë mua. Edhe mos qaj, pjo një mërëdhën një tjetër. Jepi mund të si njerëzë. Si mund të danë mund, qa mund të të një dotë si unë, që ta një për thërë. Dhe ka të thejnë dikmonë unë remi, një shtu remi, dhe ta një dhe në të që nuk bërë si shtu në ty. Osa li, që fa është e mu? Unë sinqerisht jam në botën e qëdijave, si që kam fillu me ty. Po, ti me thashin, shansë do t'ka ja, se unë s'ka boj dhe unë me ndinë ty. Dhe një tani nuk e do në thashin, në me shumë, mbe, dhe në aty duke të rëzuri, kënë aty do t'ullët, ben të aki, në qa janë, to ishë vinjeshë. Ke pas thashin fizikën drejt me? Po, normal. Normal. Dhe një njerë jota, dhe. Fizikisht? Po. A, da, vazhdo, vazhdo, dhem tjetër. Dhem bila vëqëm tjetër, haqë. Unë e dhja kush ishte Lidja. Ta mu ta marrë, ta qoj dhe në shpi po dhe. Unë doja shpite, doja dojnë një kuriositet, ta e kja. Ja, ma të mos të robi sot, mus mi të reson fare qa bëna jo. Do të dali me remine, të dali me remine. Se vazhdojnë e mullë? Se nuk kiv argumente për vedim, pësë do me mullë? Se më të përmë të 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 Me një njeri që qatë të bera i, e të fisha shansë dinqa, o i nuk e di dhe në shore me të. Parti e pse u në ka parti? Ti shkanë putër e vërdit. E, të fillot ti, prima le donë. Unë s'kam që më të tha një herë, dhe sot mjes unë hynat për shnejta e ty e fute me të shame, kështu që ti duket se kene i gjame më thanë mu. Po, e fillove shumë keq, kështu që nuk di, nuk jam e mësu me mu përballu me njerëz që nuk kanë kështu respekt o shahen o bajnë, nuk flas me njerëz kështu. Vazhdo, fillo. Filloj unë? Po, se duket se... Kush e kërkovi takimin mes në dy? Ti. Una? Po. Që tu para gjithve që i the unë du të dalë me Salion. Lerat, ej, ler, mos e dridh ma beti. Nuk lehet asë gjo. Unë, kur pyta për takim për ty, ditën që do beja zgjidhur, unë ngritan kembe, i ka me vra për mos të zgjedhur ty. Ta themi shtu, e di dhe ti. Kush e ka hapë muhabetin? Lere muhabetin, kush e tha këtu para gjithve unë du të dalë me Salion? E tha shumë e the ti. Për mu ishte një... Mos e dridh kohë muhabetin. Me pra mu, nga atëherë që ti me ke fanë. Jo, mos e këthe muhabetin. Seriosisht, tu, kush e tha me serios... Je duke këthy ti, se ti je i pari që ka hapë muhabetin, pëse mas me dalën e ti, edhe unë, në atë moment, thash po, du të dalë me Salion. Ishte kishte kalur 2-3 javë. Mbarët si qohesh da me fanë. Kanë kalur 2 javë edhe nuk e ke fanë, mohohet. Po, jo mohet, atë rezdoja s'duha me. Pasaj, kur erdi momenti, ti vetë the. Pasaj, gjere burë që keni bërë një loj, ti me të në shokun tim, shumë të bukur. Se di, e di, një sekund, një sekund. Kja mund viktima e lojnave t'juja, nuk jeti viktima. Ti ke dalu me gjithë shoj, me gjithë njerëzë tu, ke dalu me njerëzë si ashtë, ke dalu me qatë dushti. Personi që ti ki dashtë të mërën, ka dalu me tanë. Si puna jeme që ka provu. Me që ka dalu? Jirisit. Me që ka dalu? Se formati ashtë i tjilë. Jo, prit. Me gjithë qunat emisionit, ka pëndu. Grave, me qunat jashtë në emisionin, kush ka dalu? Ska lidhje e hiqë, o s'ka dalu me qunat jashtë emisionit. Ju e dini shumë mirë që ka nëllë, por atina Mos tu po. Kina kanë gjithë bashkë. Sali, a din që dhe të thanë në ty? Shoku jot, nuk ka kanë asihër shoku jot. Mirë, e pranoj. Shoku jot ma ka ba, prit, e pranoj. Shoku jot ma ka ba, për të
viktima e parë e shokut tënd kam qenë unë. Edhe ti je bu për krah, edhe unë sot jam shumë e lumtur që ti ke kuptuar se kush ishte shoku jot. Unë para teje, ti mas meje. Kështu që mos më fut dimun mes se nerva që ti nuk mund të shfrysh aty, mos më shfryj. Jo, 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 pse unë. Se unë me ty dola, pse ti zgjodhe të kërcemi atë kur ti the, unë Remili nuk e du para sy, tu Remili. Mos e shpjegoj. Jo, një sekond. O flasim njëri me njëri. Do flasësh ti përpara pastaj flasun. Fol ti atë. Ti më thua mu fikcy me te. Unë e kam shpjeguar, nuk ktheva me te për mi thon, o din çfarë un marraj për ty. Jo, un kam kthy se jam mësuar në një botë civile ku shumë mirë nuk flasim, kena marrë punë, kjo ishte shumë që unaj nuk fliqshim. Ti e din shumë mirë. Po pse? Pastaj për ditë. Po pse un mas e pas drejt me pas një form komunikimit. Thjesht, un nuk dola, nuk ktheva me te për me të ul ty o për mi thana ti të duar Emil. Thjesht, un jam tipi till, edhe me ty nuk kam mëllas asnjëherë punë, mas çik ba çak i ba. Pse un jam njëri që nuk me të hatër shumë mirë, ishte shumë ma mirë po të më kishte me të hatër në atë rast, se nuk jeni sjallë mirë, ju dy me mu. Por, unë, se kërkoj një sqarim, nuk kam ullë kërken. Jam njëri që folë, merë drejtat e veta edhe nuk shaj. Marove. Nuk shaj. Marove, mundëm. Mbarë se që më thu, se ti ki shumë akuza edhe unë do të përgjigjem. Ashtë normale, ti ki akuza, ti ki ulljes, ti ki qame, unë nuk e kam ka... Kush po të shanë, kush po të shanë, unë po të mazgjë. Që da me fanë ti ki dalë me gjithë? E vërtet, e ulje, shumë mirë, kam dalë e qa vërtet. E ishte vërtet, unë po të them qa ke be, unë po të them ke dalë. Unë kam dalë pëse kam ardhë një format ku më lejohet me pas mundësin me njohë njërës. Kam dalë, këla dalë me gjithë shunë. Jo, a shumë ndërsh muhabeti, mënyra se si ti e thu, ashtë ulje. Ti e me këtë ulje, ti e me pëse ti vetë vetë me ndonë ashtu, se te mund. Po pëse e thu? Se vërtet ashtu, një gotë që gjdo takim zjatë... Në me thonë, ti ki nevoj me prezentu emisionin, se që ka ndonë emision ki dalë, nuk... Unë mund flasë për qa dua, unë mund flasë për qa dua. Jo, forma, në me thonë që është një ulje. Ti më shumë kap... E ulje, pëse ti vetë ulë shumë, vetë ulë shumë, ti e ulur vetë, se kupton akoma që ti e ulur vetë. Absolutisht jo. Okej, mund të flasë unë tani, ti gjdo takim që ke padru me një qunë, kap e thunë du të dalë me atë në tjetër, e ke bërë me Remilin e pare, e ke bërë me Artionin, e ke bërë me Elion, e pasaj e ke bërë dhe me mu, kur ishte takimi me Artion, ishë mundet zë respeti për kush ke pare, pëse qa jemi në quna, qa jemi, vetëm për të ka një ngrofur karike, kur të ke ty të dalësh me quna, ajde po të dalë me quna të unë. Du me bakë të dëmi, o, bravo, atë lloj gotë që e, unë atë po them, ti në lloj femër je. Kome si një që i ludere në tasës mjenë, i ludere, me mashtë... Nuk kam iluzionu asë njëri, se asë njëri nuk kam thonë, jo, a shumë rëndësishme, se unë mundal... Ti mund këtë iluzionur aty, pëse me mu ti shqishe ka për fare, pa tani mund të them dhe një gjë tjetër. A shesë të me ego, unë... Jo, pëse unë ty, ta kam prarur vetë që të dalëshim. Fjallë që thu, unë shumë mirë, dalë me atë, por unë nuk kam iluzionu asë njëri, thjesht jam të lanë mundësi me njof një njëri. Edhe flasë, komunikoj, njof një njëri, edhe vëmosi që nuk ashtë njëri për mu, ashtë leqito. A pëse pasaj i këthesh prapë atyre njerëti? Pëse i këthesh, që ishë problem ti atyre njerëzit, i këthesh prapë? Da me thanë që unë nuk ka do situatë që për mu nuk janë të qarë. Ti zbi qa do nga jetën ta dhe moj modrë dashu, pëse pasaj të them dhe një kjetër gjetë. Po, më falë, që ti e halë jotë? Në këtë rast, ti them një gjë. Qa di o qa duon, si le halë jotë? Them një gjë. Më thuj qa ke? Ti, ke një lidhje jashtë ti po jo? Jo. Se ke? Se unë them, se unë kam një njeri që thot që ti vetë lja ke them që je kaq fyçkë. Jo, unë nuk kam thënë asnjë herë në jetë që kujdes të lutem me fjalorin. Fyçkë, fyçkë. Kujdes, kujdes të lutem. M'fal, se di, do më thënë, doja thoj ti e stupid, si ta them se vërtet ashtu e. Ço je ti? M'fal, ço je ti? Jo, nuk i do thonë asgjë. Osali, kush do thonë asgjë? Livia, person, vajza e vetme që s'keni lënë gjë pa i thonë. Ma pse shtu ka për me ne, Olneda, më fërë. Se një gjë. Të dhash një, shpresoja me gjithë zemër që ule aty në takim, e thash do bësh një përbalje dinjitoze, sepse kam qënë dëshmitare kur fjallorin ordinerë dhe shumë të ullët të Remilin, këndre dhe saj goce, e donove, edhe u distancove, dhe qarë bënë sot, të vjen dita, e dhe vetëm për realitetin. Kush është realiteti? Realitet. Fitua është si vishet. Fyqë, më falë që e shqipe. Tani e dini që unë nuk e flasë mirë shqipe, nuk e kisha për ta... është budala, po pa, ti deshë të thuje budala, që dhe se fyqë, është një gjerë. Pero, të një gjerë, një gjerë që i thotë, një konkurent tjetër, unë jam lidhur jashtë për mu. Do të të nxjerrësh, i do të nxjerrësh pas file. Juve kuptoni që ka kufi çdo gjë më mos alise, e keni bërë, e keni bërë se do të jam lidhur. Juve po kapni mua. Jo, jo. Kapni mua tani për një vërtet. Unë s'kam problem, unë s'm intereson si do. Unë kapem kur ju kaloni kufit e etikës, kur ju kaloni kufit e komunikimit. Nëse ti vjen, e di çfarë lexoj unë nga sjellja jote. Doje të dilje me Livia që në fillim. Ura. Hyri Remili edhe duke qenë se e kishe shok dhe ti e çon besnik, e çon me zemër dhe nuk ja bën shokve këtë gjë, sepse prandaj shkove i morë edhe leje për të dalë. Hyri Remili në mes, jo, leje ta themi drejt, ja ta mbaroj. U tërhoqi edhe i le hapësirën atij.
U hap gjithë situata, the ok, më erdhi radha, do dalë, do e bëj. Erdhi Remili, tregoi që mbase brenda vetes vet ka një çik akoma ndjesi për Emilin, ulesh tani këtu dhe vjell vrerë, vjell ofendime, vjell sharje. Është shumë herë më dinjitoze edhe si çun të thuash, e di se është puna të kisha qef, më mërzite, më lëndove me muaj mbyllë punë. Po jo të vishë edhe sa ajo budallaqe. Se si ajo që duam të kuptojmë të gjithë se çfarë ndodh mes të dyve, ndoshta pa akuza. A na shkalojnë akuzat që keni me njëri tjetrin dhe të fliste pak më me argumenta për gjithë marrëdhënien tuaj? Ku ka çaluar, ku nuk ka çaluar? Kjo është puna. Më thonë këtë liga doli ke muhabet. Jo, pse si u komportove ti, si atë si thua, komportu si edhe ti. Si edhe mu përgjigj opinion që më thonë të volli vajzën, të volli dashnorin, çu ka çam kishte. Doli nga fjalë nga Livia? Jo, po un po them për ua, ka qenë situata jote, kuptom se ti se mund vjen, e më thu Sali un mirë, du të dal me ty. Kemi folur shtu, okej, okay. Ti më kesh prerë gjithmonë që kishe urrëtie ndaj Remilit, mos të më kotë tani ojo, mas gjerë që ka ndonë. Unë që, më falë, po se si asë, si au, oh, okej, okay, mirë, gjithmon, drejt, unë t'jap drejtë. Por mu nuk gini li asiherë të ba, s'ke, edhe kura im ka shatë drejtë për drejtë, unë jam si alë shumë qet shumë urt, nuk e kam shoh asnjëherë. E gabimi, pse shumë mirë, pse le ta të shandet, pse ta le. Ti nuk e kupton gjë të bëj. Ti ke korajun, me prapë se prapë, më than mu ti ke guxim me dalin takim me Remilin, mas ta xhanave që të ka thënë. Më fal po, ata xhani ka thënë Remili, kështu që është Remili, jo, jo, që nuk duhet. Jo, jo, pse dhe ti nuk mund pranosh një çunçi të shan unë për vete, nuk mund të shan. Unë mund të jem dakord, në momentin që un, më fal po, për mua. Unë mund dal me një gocë shumë shan mua. Më fal. Unë për atë punë dola me sqeru një situatë, se aja është më vërtetoj, më falë, jam të forë. Ti zdoje nësë të shikoje me sy, ti zdoje të shikoje para sytë, kur e peus në zbardhe. Për mu, fakti që një njëri me shanë edhe vjen aty, afer, është vërtetimi, e fakti që unë s'kam ba, si jam sjall keq me atë njëri. Edhe aji po më vërteton, se po të kishtë gjithë ato rretje, që se unë jam aja vajza, a që keqe që aji ka përshkru, ka sha publikisht, aji nuk do të mishta fru. Aji vërtetoj fakti që ishte një njëri i lëndum që ka sha kot, edhe ardhja të emosionatë. Aji ardhja ty për nga unur ne, për, dhe unë si sho, për tem ka ardhur aty, pse do ndet bende Sali, bur. Mir. Une, ta verti, aji ta vërtetoj vetë se që njëri ju të ashtë. Po, mund ka ten vetë, po. Faim, aty ta jam drejt, po nuk keni besu, kështë që ti, për që farë kërë e vjen këtu mësulmën mu? Jo, unë mësulmën se ty të kam para, këpëton ti je këtu para, unë t'jap farë që ti... Mirë, hajde, hajde burra, gjumë t'i gjumë, atë lute. Ti e pranove atë në bende, takimin të bende ato, ti isha unë se kisha berkur. Më falë, po të falë dhe i se ti o dhe poshtë, unë si mund jam, të ti, unë dhe se të doja vazhdoj me ty, si mund dalja me ty unë. Sali, a shumë... Jo, jo, këtu, përgjigju, do, jo, përgjigju do më pjesën ti. Sali, përgjigju do më ndëntime. Po, të ndoj pra përgjigje, më falë, apo më lejmë këtë më falë. E jo, pra, thu, po, une, jo, mos e ju, trash. Duhet me ligju, fjalët e mija, kur unë thamë, du me dalë në takim për me sqeru një situatë, nuk është, po ta thamë dhe herë, pëse unë vdes për Remilin, o unë po jap një shansë Remilit. Ti është jam një njëri, jetan botë, du me pas respektin për të gjithë. E prosë, me gjithë atë pas ati takimi sqeruës pat edhe kërcim me Remilin. Po, po. Okej, okay, nuk ishte një kërcim dashuri. Unë thash, nuk dosha të thyes. Po, edhe zgjat ti, e disha pra çdo gjë që i thu ti, për mua nuk e shtu për mua. E marr për gjësinë të me kceva okay, shumë bukur, por unë e kam. Mos, mos mendo që ne të rrim aty të presim ty që zgjat ti kush me do dalim me ty, kush do bëhet gërzje me ty. Sali ndërkohë po e bëni gjithë. Do të thon ti thua se do rri. Ndërkohë rrinë gjithë e prisni. Po, problemi është në një pikë, pse çuditërisht të gjithë djemt Livia ta akuzojnë po për të njëjtën gjë. Pra, në dijen shumë mirë, të respektojnë, kthehen te fjalët e tyre, thonë jo se e egzageruam, ama të gjithë kanë një emërues përbashkët që të akuzojnë për të... Që ke lozhur me në tisë. Nuk e kupton, ti s'po e kupton. Kjo është një pyetje shumë e madhe që unë kam dalur me një gocë të brenda. Për 2 muaj kam dalur, 2-3 muaj sa kanë qenë, kam dalur me një gocë. Mirë, ty të format thot po që mund dalish me shumë, jo me vetëm me një dhe me shumë. Pero ish problemi këtu, ke ne nuk të kapëmi si bazë ty, s'dim qa kush kemi për para, pëse njerë ti, njerën e... A dim se ju nuk në gjoni fjallët e mija, ju... A, po e tani, e pse, ju kush jeti? Ju keni konfuzionet e juja, e vetë një mënyrë, për me i dalë situatë, ti na ke shkelur me kem, tani ta tha dhe Neda, na ke shkelur gjithë me kem, kem shkelë me kem. Po, deri sa na... Shkelë njerë me kem. Jo, nuk thash, unë nuk thash e Livia shkelë me kem. Po, e shtadur me me gjithë. Jo, por që unë kam thënë vetë këtu në këtë studio, shumë kohë më parë, që Livia ka afsi manipuluset jasë zakonshme, ju të shumë ka. Por, për thënë aty që është, Livia nuk është ajo që vjen nga thonë, jeni ju ata që e keni mundë nga Livia, do në një pjesë nga Livia, nuk rini do të paqen në qëndër vëmondjës Livjes, ta shi, kush është ajo vajzë që ka gjithë këto vëmondjën mashkullore dhe nuk e shfrytëzon, dhe nuk e përdor.
kush është? Nuk është gjë e mirë fund fare. Pse unë jo nuk është gjë e mirë, pse them nga një gjë. Nuk e ndajmë. Jo, jo, them një gjë. Të nuk e ndajmë ne. Nuk e ndajmë. Për mendimin im, nuk e ndaj gabim se e di ç'është puna, keni bërë gjithmonë këtë klasifikim Italia, jemi mende apo. Ne më vërtet nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Jo, jo, jo për të muhabet, po them për veten time, që më keni thënë gjithmonë ti vjen nga Italia, ti duhet të kesh një mentalitet apo. Ne ashtu jemi dhe në Itali, pse për mu, një gocë që del me gjithë shumë, unë nuk e shikoj me sy, pse një gocë për mu, duhet të ketë një çfarë, mund të ketë 2-3, që i thotë, "Ky ishte çiksu." Ose po ti kthehem edhe një herë diskutimeve që ti ke bërë në këtë studio. Ti madje ke thënë që vajzat për ty nuk janë kaq të rëndësishme sa ç'është shoqëria. Oh, pra ti ke vënë në vend të parë Remilin, ndërkohë që po lexoj tek ti lëndim, zhgënjim nga e gjithë situata dhe të gjitha këto akuza. Shkojnë vetëm tek Livia, po në fakt ajo situatë ishte dhe Livjas dhe Remilit, që është shoku yt. Nga cili nga të dy e ndjer më i zhgënjur? Nga Remili më shumë. Nga Remili më shumë. Livja dhe mund të bënde, pse fund fare si thash një takim kemi bë, mund kote kemi bërë, s'ka gjë. Gabimi im e marr përgjegjësi gabim, por kur pse shoku im e dinë, e them një gjë i vetëm tha dil me Livin, se e dinshim të dy të punë që ishte lidhur jashtë. Tani dashmë besoni, dashmë nuk besoni. Një sekond, le të mbaroj. Kur unë e kam qenë lëndur për punën e Irisin, se çdo herë kur ishte opinionista tjetër, Gefta, e ka bërë për qarë gocën që unë kam dashur. Një gocë që jo, po situatë tjetër. Unë po shpjegoj pse kam qenë lëndur, se tani o e shpjegoj mirë ose jo, them u lodha Gefta të kot s'ka kuptim. Mirë, meqense është diskutim që ju nuk do ta bëni përballë njëri tjetrit, ju ftoj të uleni në vendet tuaja dhe ta diskutojmë edhe këtë pjesë. Kam thënë nuk nxjerr asnjë argument. Më gjerësisht. Përpara se të nisi diskutimi këtu në studio, do ju jap disa informacione. Me ardhjën e sinëve të reja të pranverës dhe verës, na vjen natyrshëm që të mendojmë për ndrim garderobe, për punime në shtëpi apo të investojmë tek vetja. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që kuleta juaj mund të bjerë dakord me dëshirat dhe planifikimet që keni. Ndaj për të marrë çdo vendim me lehtësi dhe për të plotësuar çdo dëshirë tuajën, ju vjen në ndihmë Credo.pikal. Credo.pikal është kompania ku ju mund të financoni deri në 200.000 lekë dhe i merrni paratë në dorë për 15 minuta. E gjithë kjo vetëm me kartë identiteti. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që kredia e parë me një këst është falas, pra ti mund të marrësh deri në 80.000 lekë dhe të kthesh aq sa ke marrë. Mirë, për t'u kthyer edhe një herë diskutimin këtu në studio, Salik, për ta përfunduar. Un po thoja, ka qen puna që kam parë shumë herë gocë të mirë më vërtet tu brenda nga Irisi, nga Gizela dhe Briki, që Briki jo shumë, pero Gizela e Iris kanë qenë shumë sulmur nga opinionist për gjera që nuk kishën lidhje. E shikoj një gocë që e shtadhur më vërtet me ne, kupton, si të dhe veti që nga kanë manipulur, okej, okay, pero kur Gerta thot sa gjera, e ajo del duke qeshur, mu më prekë. Sali e di, unë e bëra vetëm t'i them një gjë, se më shumë se e përmonde, unë e kam parë një qikë nga shpia dhe s'kam qënë dakord me qëndërimi që kam bajt Gerta në raport me faktin që ti i morë në një farë mënyrë leje sa Remilit për të bërë takime me kuptove që Remili vetëm tha dil me Livia. Po, dakord. Ma vetë. Dhe unë nuk isha fare dakord me qëndrimin që mbajti Gerta, sepse e trajtoi sikur Livia ishte objekti që ju shkëmbenit, kur ndërkohë për mua shqetësimi ishte diku tjetër. Shqetësimi ishte që si ka mundësi që ti si djalë, mbas është toksike si mendime dhe jam unë gabim. Po ti si djalë, si je rehat dhe si je okay, të dalësh me një gocë që ka dalë shoku jot përpara. Okej, okay, ta shpjegoj. Ti nuk e di kur, mund të dashurohesh me atë vajzë, mund ta martoj atë vajzë për një familje. Do ishte okej okay, jo, të ishte shans, se unë e di, unë ishte vetëm për ta provokuar. Për shikoj kjo gocë deri ku arrin për të bërë show, pse unë duhet të kuptoj kush kam përpara se është falso ose nuk është falso. Po ja fitove gjë jo, me gjithë këtë. Për të po them ka qenë gabimi im, unë e pranoj gabimin. Okay. Ç'është problemi? Unë si gabimin e pranoj. Këtë përballje edhe mënyrën e komunikimit që kishte më së shumti Saliu kundrejt Livia, duke qenë se edhe djalëve. Po besoj të kundërtën, unë pash një Sali shumë të friksuar që në fakt e shikon Livjen si një meduza. Si një meduza. Si friksuar. I friksuar se je, domethënë, Në këtë dinamik ishe ti që flisje, ishe ti që ankoshe. Normal, ja mund që akum se unë... Dhe ajo ishe një pozit force atë. Kus do flisë, ajo ishe regull, ajo ishe ratë për vete, se kupton. Po, atë po them, ajo ishe meduza, edhe ti a i quni vogël që në filli magnitet nga to flokët e meduzës, po sa vjen pak afer, ti ngrin. Po, kjo ngrirja nuk ishte ngrirje. Problemi, ishte, disha esh meduza. Ishte që ti po viktimizohesh, të tërkos. Ti po thoje, ti kshu, dhe Livia thjesht shikonte, që eshte edhe unë të bëja një të një. Po, pse tani do të bësh problemi? Ti duhet të dëgosh më asnjësi, duhet të dëgosh më fort me Livin. Si do të shpjegoj? A di mëson çeshi? Pse ti zjerr asnjë argument? Unë s'kisha çfarë të përgjigj. Ja, argumente, çfarë them? Mund të fal sinqerisht shumë i vogël. Del me gjithë shumë, për mua nuk ka problem. Livia të dominon.
Domino ma jo, s'dominon dot se sigi un de Livia. Jo, ky është problemi, ai s'dominon dot. Ndryshosh ndaj Livjes. Ti ose duhet të shkoputesh fare, ose duhet të shosh. Unë problemi që po problemi që të dominon. Me Livia, dua një gjë, unë nga Livia dua gjë. Dua vetëm një gjë nga Livia, që të pranoj, që ka lozur me ne, me mu, se ti sa duhet mas njëri. Të dominoj. Edhe nuk e di. Çam dominovi, nuk e di se çuna që dal ti, ke dal me të gjithë? Në date? Po. Tash pyetja është kjo, m'fal Kristo, pyetja është kjo, a ke dalë me gjithë? Po, dalë me gjithë. Po, është normale kjo pyetje tani, ke dalë me gjithë? Ke dalë me gjithë çunat në date, çfarë problemi? Po edhe Irisi ka dalë me shumë çuna dhe vetë gota të tjera kanë dalë. Kur kam qenë u shkoj ku? U shkoj dinë se atë, u shkoj gjona ndime, u shkoj punë ndime me atë. Se muhabet sa si orë është këtu, sa çuna ke dalë? Po, u shkoj një gotë çitën me gjithë. Ajo bën llafe me mua ikën me tjetri. Çfarë si mund dalu me një gotë kështu? Po kështu pra është formati, pra. Jo formati, jo, ishje tash se ti nuk mund të jesh me një njerëz. Saliu duhet të shkëputet nga roli viktime, se duke folur kështu nuk do arrijë asgjë. Ajo thjesht do tallet me ty tërkohë. Unë dëgjova vetëm breshëri, për vetëm dëgjova. Ti po vihesh në pozitë shumë të vështirë këtu. Me vërtetë. Nga më të ndryshme. Po vë veten në pozitë shumë të vështirë. Nuk do dalësh. Unë po shpjegoj pse kam dalur e pse s'po dua të dal me këtë ngocë, kupton? Mirë, po bëhet të prerë. Bëret të prerë se po duket sikur po aty e di ku e ka drejtë se di ku e kam unë atë gjithë famborat. Unë shikoj lutjen aty. Unë po kuptoj lutjen. Ti lutesh asaj ty ta akseptoj. I lutesh, po i lutesh në një farë mënyrë indirekte ti asaj po i lutesh të ta akceptoj. Ka shans dal me Livin me kështu, ma jo pse s'do ajo, na suna, na s'to dy s'do dalim, ta themi kështu. Na sa jo s'do dalim me mua, ma na sun. Ma dëgjoj pak Salisë, nuk do i fitosh as zgjedhjet këtu në përputhje. Po, kështu, më duke bërë shërz. Po, thonë kështu. Më dëgjoj, ju kam parë gjithë situatën. Edhe realisht dua ta mbështes Livian në këtë rast. Pas gjithë takimin tuaj, unë shikoja një djalë, tani vetëm këtu doli që pra kishte dalë në një takim me provokimin për të parë deri ku do shkonte ajo vajzë. Unë e përktheva ndryshe. Unë pas një djalë molestator, me që Do që të nëzje, ta marun të një, do, që ti më thushtu. E jo, pëse molestator ti mus më thu, do. Po jo, molestator ishe. Se unë berashtu, e di pëse berashtu. Atër unë e respekt. Pse dole, pëse ka përsun, a i, pëse ishte krydu me goci që dole. Pëse doja një, e do thotën të nëzje. Pëse tani mos u thotën. Unë më vloj, Livia dhe më vjen keq për gjithë. Pritom të një që e më këta. Do, e do të nëzje fotografi. Ose do. Ora që të ndjerë ishe në përbalje, ishe në përbalje me bajtë. Në qofë se ka fotografi, ju kemi thënë, në qofë se keni fakte, gjëra, hajtë të përbalje në të përbalje. Po, në qofë se ka fotografi absurde se ishte në fillim, kur besoj se mund ketë, e vetë në fotografi që mund ketë, kur ka ardhë, sali ju këtu në emision, kina dalë të në bashkë, kam thani 10.000 herë, kishim me dalë gjithë bashkë, ishim të një shpi, edhe thjesht ishim afer ka ba një fotografi, këtë dalë të mirisim, nuk kina pas asë njëra si gjarë. Atër fotografia, kush është në fotografin? Unë me Livin jemi vetëm. Po s'ka, më falë Sali, po i të qitë për qatë. Unë po them tjetër gjithë. Jo, jo, pëse unë se që të që më thotë të mërës të do. Jo, jo, më thotë të ti, po tjelja jo të e ke parë takime, si do duke pra një djallë që i rikë shtu. Po pëse kemi që një në shtu me të në një me të shërdu në kra, gjithë më njash në programi. A ju e qiro u për teja gjithë me të Tani mos më bëni më shumë. Shoku i parë, se bëni gjashtë më serioze. Jo, lëre shokun, mua nuk më duhet fare shoku. Un po flas ju të dy në takim. Pra un jam një publik që ju shoh nga jashtë dhe shoh takimin tuaj. Mua këtë ndjesim do ta takime. Nuk kuptoj pse më çit një fotografi, ti mund të bash dush se un s'kam ba. Në më thonë, kina pas në gjahën e ti që ti nxjerr një fotografi. Unë s'përgjëm fare me ty, pse me ty u mërzita. Po me mu du të më përgjigj, s'kuptoj. Ta të regoj këtu për kamerë? Ja, qa do? E ti më thu mu më jo, tu jo, e pa e shosh, Sali, jo nuk e pash fotografi. Sali, të lutem, Sali, po jo të lutem, Sali, po jo të lutem, Sali, po jo të Sali, jo, po le aty bëra më lutem, ja që diskutojmë një këtu, po, po, ja ta le këtu, jo, le këtu telefoni, unë, gjo, kotit kjo që po banë, se ne, kina ka një sekund, ju lutem, ti nuk në gjerë do të mu si budal, ti nuk në gjerë do të mu si budal, po, Sali, ti a kuptoj se për qatë pojnë tjertë në gjurë mu, a ti po shenë, Sali, mënyra jote, komunikimit, edhe si po më drejtohesh mua, dhe mënyra se si flet nuk është mënyra e tuaj. Ti jo, jo, po kontrolloj. Po ti je një djalë që ti nuk di të kontrollosh emocionet e tua. Ti un jam un, mund të kem gjithë gabimet e botë, i pranoj se jam 25 vjeç. Ju lutem. Do gaboj akoma. Jo, nuk ka gabim. Sali, Olesja, Olesja, të lutem. Folurit ose jo. Olesja, të lutem se jemi në një moment shumë delikat këtu ku tregon një foto ti me Livian jashtë programit dhe po thuaj që jeni në një krevat të dy.
Libia, nuk më falni pun, por nuk mban përshtypje pse po tham edhe një herë, kina ken para se me dal. Një tu vesh, një tu në rrugë, kina ken nuk di sa vet në shtëpi, unë isha shtrime tjetri para fotografin. Në komplet shoqëri, pa ditë çfarë bën kjo foto. Ti ja ban grupin vetë se shoqëtan me bar. Sa di ku thua ti, lutem Libia. E di kur ka qenë kur unë kam ardhur në fillim fare. E unë s'kam përshtypje se di çaj problemi unë me gjithë punën që jam i mirë i keq jam. Ti ke qenë fal, ma shpjego, lutem, ma shpjego atë fotografi. Çfarë është ajo fotografi? Ishëm në një shtëpi, ishëm në një shtëpi. Çfarë kena bënë në atë shtëpi? Unë se them dot. Tallesh me muti? Je tu tallti? S'them gjë. S'them gjë pse nuk them dot gjë. Ka. Mylle. Kulmi palaços. Je një palaços. Çfarë tregon ajo foto? Je një palaços. Çfarë do të tregosh me atë foto? Jo, s'them gjë. Ma fat, çka më thua? Jo, s'them gjë. Atë them gjë. Se ajo, mfal. Olesja. Pse nuk më vërtet nuk ishte përkë. Ose mos më devijo diskutimin, po të pyes çfarë tregon ajo foto? Ka pasur një marrëdhënie mes ju të dyve? Jo, por puna është nuk jam ulëzë. Jo, se e përdor atë. Po, sa i do përdor kjo? Se ti më the ti e ka me këngocën shtu. Jo, jo. Se unë ajo e përtej jam mërzitur me atë këngocë. Ajo jashtë ti këtu me shërdhur qaf. Ke ka dashur tip te hotel ku kisha un hotel. Qaf? Po, mbase nuk e qen ai që ishte në takim. Në takim ishte invadent. Në takim ishte këtu. Ma kish një njerëz që njoh kam tre muaj. Kur je në shoqëri është tjetër gjë. Ti je të humbë realitetin se nuk ke se si me vetëm konfidencë. Kupton, aty më ka dalur. Kompetenca shoqërore është tjetër, mos tani tani se je 25 vjeç po si ai. Mos bëni tani shumë këtë dëmë nga mëse. Jo, jo, mos ma fut kot tani. Bëj pak avokatin e djallit, po kompetenca shoqërore. Jo, kompetenca shoqërore. Unë nuk kam parë ndonjëherë. Jo, jo, ne da, po flasim në shoqëri, pra do të nuk ka ecur dorën në qafë. Po në shtrat në shoku nuk u fut bisedë. Jo, jo, ne nuk po flasim, unë flas për foton e shtratit se unë kam ngadadi. Unë flas për takimin që pash. Dhe takimi i të dyve, përkthimi im ishte ky. Gjua e trupit të Libjas ishte për të mbrojtur. Po, por, Olisja, ku pëndon diçka më e madhe se sa të jo, takimi që ndakon. Kjo pjetra doli tani, jo një gjë tjetër që unë nuk e di. Mund të jenë shumë. Ti, ke intimitet fizik me qunin aty? Asë njëherë në jetë. Ajo fotografia ba që në fillim se ishim shumë vetë nga jashtë. Tre nga Italia, ja, katër nga Italia ishim. Plus kina najtë një shpi me qëra për dy ditë. Shumë mirë, kishim më bagadi për medal, erdi Saliu, unë thjesht isha te një shtrat, sa ishim jo. Okay, se se ti flet për molestim, po ti ta i takimi se nuk e kam parë shumë mirë, nuk jo, nuk e pa shumë mirë. Molestim për mua është fjalë. Molestim duket pak eksagjeruar. Ti je gjë. Kartën unë më zgjidh. Unë prit do të them diçka se e tha shumë. Atëherë, sjellja jote ishte një djalë në diskotekë në orën 5 të mëngjesit. Mirë, pranoj. Nuk ishte po. E pranoj. Po ti ishe në një ditë me një vajzë, ti po i varesh në qafë. Oh, nuk ishte një gocë çikat. Atëherë ishte problemi shtu ti, po ti tani e ndryshove muhabetin, okay? Paka shumë, është një gjë. Jo, nuk është ashtu pse. Konfidencën, pse un kam ndetur në orën 5 në diskotekë me ato. E kemi gërzyr, kemi qenë shtu tani. Po sa po, ti po vjen në sikletë. Mirë, sa po, ti pse takim mu më rrin shty si që nuk ke më ke par mund larg si që çfarë do të bëj. Lutem, për çfarë? Mos më thua ashtu tani. Ky është problemi jot, se ti do dalësh gjithmonë se s'bën. Si ajo goca që un rri në vendim jam goca mi. Nuk ke goce mi, s'ka shans. O Sali, nuk të lejoj. A dim se nuk të lejoj, ti të folë kone nuk e si më mrojt. Ti mund të sa të zora fotografi me njerë, ti nuk mund vishtu publikisht me që një fotografi ku ashtë tjesh shëqëri që mund kemë me një Viktor me gjithë kënë, se kina kanë të në shok. Ti të shkrevat me gjdo shok ti. Unë nuk kam fjetë me ty, mërma, nuk kam fjetë asiherë me ty, ti kja më të ti balë një fotografi, unë s'kam pas pun me ty. Mirë, ke drejt me ty, e di që është problemi, nuk ka përdo pëse kjo thot kjo. Ose li ti e konsideron një foto intima atë në jo, që është situata, si shto të zive që keni qënë të gjithë në një shtëpi edhe keni bërë edhe këtë foto me njëri tjetërin? A ishte një moment intim me sy të dyve këtë fotografi? Kemi ndetur në krevat bashtu, kemi ndetur atë, kemi të rasë një prit, një sekund. Po që i të shprit? Një sekund. Asi sekund. Gjarët e vërteta unë nuk i lejoj. Unë me ty s'ka pasu shumë. Po, po, ti vërtet e tati dim gjithë. Se ti ka qenë fanë, së ki fëmë, je putur jash nga programi. Se bënë si e mips. O, Sali, në momenti që ti të më bukë, se pasi e mirë, unë nuk ke bale gjo me ty. A ka bale gjo me ty? Se je putur me një tjetër. Si e vendos ti kush është i vajtë? Pse jo mund të thoj mu nuk jam mirë, ja them dhe unë asajt. On sa ti nuk je mirë? Po ti po vjen. Nuk po thot. Ai do të tani thot ti ke të bërë vetëm se e pranoj. Unë vetëm se e pranoj mirë apo pse unë e pranoj me një. Dhe kjo është shumë e rëndë. Unë e pranoj me një. Ne po japim imazhe këtu tani edhe jemi dhe mesazha. Gabim ti pranoj, nuk jam si kjo që më çefët. Duket Livia që mund të më akuzosh me diçka të mbajtur më vonë. Nuk ke. Ti pranon gabimet kur mbo. Po debatoni, po flisin si njerëz që kanë 20 vjet me njëri tjetrin, që keni kaluar 100 mijë lloj situatash, që mund të keni edhe 10 fëmijë diku majtas djatas.
s'po kuptoj çfarë po ndodh. Pse dramatizoni gjithë të gjë? Ish problemi këtu. Nuk nuk po kuptoj. Ju thoni që nuk keni asnjë intimitet fizik. Jo. Si ka mundsi debatoni në këtë mënyrë? Ku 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 e gjeni? Problemi është këtu. Unë e kam inat, si tha dhe ajo Kale emrin, se jam këtu tani. Kur dalim, e pesi donim program aty, se ish punga ish fund fare, ish imagjim, kemi qenë shok, kemi bërë, pse ti mben ashtu mu, unë që ke kuptojnë që më ka... Po bënd qfarë? Mirë, Livia Sali, ju lutem të qetësohen e pak, sepse duhet të diskutojmë këtë moment edhe më me qetësi, edhe me opinionistët dhe do ju lutesha që mos të kemi shumë ndërprerje, po t'i lëm të japin mendimin e tyre deri në fund. Jeni apo nuk jeni dakord? Mund ta thoni në fund edhe nëse nuk jeni dakord me ta. Përpara kësaj, unë do t'ju jap disa informacione. Zgjidhja për problemet me kockat, artritin, reumatizmin apo mungesën e lëngut sinovial është vetëm një porosi larg. Oben suplement 100% natural ka bërë mira persona anë mban globit që t'i harrojë një herë përgjithmonë problemet që lidhen me kockat, nyjet apo kyçet. Rikthimi në lëvizshmëri normale fal Oben është kryefjalë botërore e mjekësisë bimore me efikasitet të lartë dhe rikuperim të shpejtë në kohë. Rezultati është i vërtetueshëm sepse suplementi Oben ja ka dalë më së miri të shmang probleme serioze që lidhen me artritin ose osteoartritin, osteoporozën, reumatizmin dhe mungesën e lëngut në kocka. Oben ka formulën më të mirë për rigjenerimin e kockave dhe lehtësimin e lëvizjeve tuaja. Përmban 60 tableta, të cilat përdoren pa recetë mjekësore dhe nuk kanë efekte anësore. Porositi tani në numrat që shfaqen në ekran në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe përfitoni falas kremin Kafur, i cili është me bazë kamfuri dhe bën lehtësim të menjëhershëm të dhimbjeve. Gjithashtu e gjeni edhe në faqen e Instagramit oben.al. Lëviz pa dhimbje vetëm me Oben. Mirë, do të rikthehemi edhe një herë diskutimit sepse pak më parë Saliu tregoi një foto që duket në shtrat me Livian, madje e tregove edhe duke bërtitur si një fakt shumë të madh për ta demaskuar, po themi, Livian në këtë program. Tani ne po diskutojmë këtu dhe për sa kohë ju të dy vetë po pranoni që nuk ka patur ndonjëherë intimitet mes ju të dyve. Pse zgjodhet të tregoje pikërisht këtë foto? Se si tha Zonja, më fal për s'po e be. Tha që unë isha duke si molestator, kupton, pero puna është që një gotë që unë kam njofur mirë, që kemi ndetur më vërtet, shtrin kravat bashkë, që kemi folë, kemi ka përqafur, më ka puthur, jo më buzë, më ka puthur shtu, kupton, si shok, një sekundë, pero në atër moment, ku ti zjetë dalësh me mua, kupton. O Sali, mënyra se si ti zgjodhe që të tregoje këtë foto në program, ishte si kur do po shantazhoje dikësh, i kosa unë të tregoj faktet që ne kemi qënë në krevat bashkë. Pra, kuptimi ishte shumë i madhë. Shkuptimi mund t'ishte shumë i madhë, madhe po mundoheshe edhe ta devijoje... Kush ka ullë në herë, kush ka fanë që nuk t'ja funë, unë gjithmonë kam fanë kina ka shumë. Kush ka ullë, ti me gjitha të situate që ke berë, që le takimin gjysëm, për ty nuk e shullje për një qurë, që ti kape i këmë një sekundë, një sekundë, nuk e shullje. Kritë, për jeme në ndonë ti faktin që Sali unë zirë një foto të tilë, pa patur intimitet mes të dyve, po do të tregoj një foto të tilë që e kanë patur të dy. Tani... Unë pyet Saliun, pse e bërë atë gjë? Pse e nxorë atë foto? Çfarë do të justifikosh me atë foto? Atë në komportamentin tim aty. Se unë aty të vërtetën, te ajo foto s'pas asgjë. Nuk pas asnjë gjë intime, asnjë pjesë të rrezikshme. Pra unë po ajo si foto shok me një shok domethënë. Okej, por problemi është pse një gocë se kjo gocë mohon që kemi qenë bashkë, kemi rri, kemi qeshur, kemi be. Nuk e ka mohuar asnjë. Ne kemi dalin me një tjetër. Ne dalim për një gjë më shumë. A është drejta jame pas mulluan? A është drejta jame? Më u rezervu pak. Në momentin që unë ti do të më kriju për shembull një marrëdhënie, jina të dal bashkë. A është drejta jame mas më tu hall në qaf, mas tu hall? Jo, nuk kesh punë atë dhe shqem, nuk kesh punë atë. A mund të bëj intimitetin siç duon apo do të bë? Atëre pse më ke pyetur? Atëre pse më ke pyetur bën takimi me Jakub? Nuk më pëlqen fare fizikisht mua. Pse nuk e thua? Çfarë si bën? Po pra po atë reflekton në çdo gjë që kam kuptuar, ti je një person që vetëm po e shtyn Salion. Jo, se shumë herë në studio ka thënë, "Mu Olivia më pëlqen fizikisht, po kur i bën fundi, po pëlqen ty." Jo, fizikisht nuk e kam bënë mua, është ole me djalit, nuk mund ta mohoj. Pse nuk e konkretizon atë gjë? Jo, unë jam step shumë, se ky djalin studio ka thënë, Livia më pëlqen fizikisht, e vetëm që mua më pëlqen më seriozisht fizikisht është Livia, por me unaltë një gjah fizike ka plot vajza dhe jashur, mund çka jam mund baj. Edhe nuk e gjah, normal që do të stepin. Po mi ajo tregu shumë i sinqert atë. Po është pura që se ti në momentin që ti fizike veç një. Doni tani fal sosi juve. Ju fal. Pse? Pse un po të hallon çaf? Pse jo, çfarë do të thuash me atë? Pse duhet? Do të thonë, ti po mohon, ti po mohon. Të rreshin që ke për atë, vetëm se ai tha që unë ty pëlqej fizikisht. Okej, kam kohën mia, unë mund kem kohën mia. Nuk do me falë se shoqëri, unë që se të përçafoj, unë nuk jam të kryu një intimitet me ty.
kam përshtypjen. Çuria çatjetër, do ta shijoj atë detin, ta shikoj të përkushtuar. Nuk është një detje ajo, aty ishte, aty ishte si betejë kush. Po më duhet të thonë gjë. Unë bëra mirë çu bë kapata të largim aty, pse pastaj sa erdhi momenti, ajo goca ka bi moment tjetër. Ashtu është, po tëm po them unë. Ajo e meriton atë komportamentin, them drejtë. Jo, nuk është të mendoj një djalë e dëshuar, kam një ndërcial skapu, kam respektuar një gocë që kus kam qenë tum kam mbrojtur, që s'kam kur çdo herë mund të musulmon dhe më kam mbrojtur gjithmonë, është më kam ajtu në klasë, okay. Ashtu si ishte. Kjo në momenti që i në ktheva unë një sekundë, po jo kini baloj bashk, që me umrojtu një e, kini baloj bashk. Mos tine me mu, mos tine, pëse këto ti kisha jo, tërpë, e po, a jo, tani jo. A di ku e zore lojën ti? Mirë, mirë. Momenti që ishte Remi në studio, se dhe atëherë unë, fash, do t'jap mundësi, do dalim, do t'provojmë, pse jo? Ka shumë, kina shumë gjana që mund t'jem për bashta. E u mund pikto, e ju me mull, me fan tjetri. U mund provokoj ty, e u pri ti mund kuptosh mu, zdo të kuptoj ty që atë të shoqëria për mua gjaja kryesore. Tjetër të thot, më pot patë një gjama serioze me Livje, shoqëria jo në baron. Më falë po Livje që du të ba. Me pri që ti kap Livje, anë e këtelë, anë e serioze, jo se Remili nuk donë. Shoqëria vjen rral parë. Falë, ti e ke bërë me gjithë qunë. Janë fjalë të juja. Falë, ti e ke bërë me gjithë qunë. Me moni se ka thoni, edhe ndalë vitë me gjithë qunë ashtu. Kur vinde momenti që ty nuk ti intereso. Po, pas o kap me qunë, dhe thosë ka pasi gjaj. Unë atë që mjep tjap, unë atë që mjep tjap. Po, Lisa. Mua realisht diskutimet tuaja. Janë kot, pa vlerë. Pra, të dy djemve, ka rëshin një vajzë, nuk më duken fare të edukuar. Madje dhe këto diskutime, jo, unë të kam, këto më duken anadolake totalisht. Jo, ti del në qofë se ti e ke seriozisht, jo, në qofë... E normal, unë pëse më të se, unë e nuk erda për ta, unë e nga për quna të vitin 2023. Unë e nga për kuptu një gotë që kam të para. Nuk ka dalë me shokun, nuk ka dalë me shokun. Fjallë me sa të ishin, i kam Remili, ka thonë po shko për qef. Si do të mjetë një vajzë? E kupon? Po shko për qef. Ma problemi, ti ishë problemi. Ma të mjetë ure, unë me të mjetë po këndrysha. Juve të gjëra përveç se nuk duhet i thoni në ekran, sepse shëmbulli duhet jetë ndryshe, aq më tepër të ligjoni një vajzë të lloj forme. Jo, shëmbulli diku që është një gocë, trispeton kur trispeton, jo trispetosh gocë që të shtypi. Respekt, unë shtu jam. Unë shtu jam, shtu jam. Neda, unë shtu jam. Bëra, doa të thoja diçka Livjas. Unë mendoj që ajo fotografia është dolis për treguar atë konfidencialitetin që... Pra, nuk erda për ta treguar në rusë. A di që ka neda? Aja fotografi nuk ishin konfidenci që ishte fillimi krejt, dhe më thonë ishin plan bashkë, e ati pa një fotografi. Duro, duro, atë do dalë. Ishe në konfidencë, pra që ma ka dhëm Livja këtë konfidencë dhe për t'u hedhur në qavë dhe për t'a përshafuar dhe për t'a bërë. Tani, unë e kam dënuar këta djemë që ja kam thonë dhe këtyre, ja kam thonë dhe Remilit këtu kur u zhgënjuje shumë nga qëndrimi im edhe ma akuzoj që të mbroj aty. Sa do argumente, sa do kaos ti të kesh, du të bësh në formën e duhur, jo me ofendime, jo me të bërtitura, jo me akuzat pa faktuara. Që këtu, kur nuk e bën këtë, ty të bie kauza. Tani, Livja ka një gjë, dhe po ta them si vajza vajzës. Ti e një gocë që nuk e ofenduar kur asë këndë të brënda. Je një gocë që je gjithmonë shumë e sjellshme, një gocë që dallon edhe me stafin e atyre që na mbështesin për sjelljen e mirë. Çfarë ka bërë për çfarë çfarë gocë që tani mbrapa, çfarë puni? Ish bën një arrogant ajo. Të lutem, ti je e keqja, ti je e keqja e vetes. Ti je e keqja. Tash do të ndërrohesh se kanë deri 4 muaj që e njoh Livjen dhe jetoj Livja më shumë se shumë opinionistë që vinë në mënyrë sporadike në këtë studio. E di që ka bërë për të ta mbaruar të lutem, ata mbarojnë se ne diskutimi nuk ka Livja. Ti je e keqja e vetes tënde, sepse këtu çdo djalë, kryesisht pjesa më e madhe e djemve, ka gjithmonë një armë kundër teje që ja lejon ti. Tash Olesja duro. Olesja tha një gjë. Olesja tha një gjë që ka shumë drejtë, që shembulli do të jetë ndryshe, djemt nuk duhet sillen kështu, është fakt, djemt sillen kështu. Dhe fatkesisht na takon ne të mbrohemi dhe na takon ne të mos japim argumenta. Ti i jep argumenta çdo çuni e the dhe vet. Ishte fillimi. Po si mund të shkosh edhe të pranosh një djalë ti e di vetë, po një djalë, edhe në konfidencë, në shoqëri, të shtratë jo të shkrepi një fotografi. Po nuk kam fjetë me te, nuk kam ajtë nuk kam ajtë fjetë, por edhe të kosh fjetë është dreta jo të për motër, nuk gjukoj fare unë. Po, ashtë një fotografi, po nuk një lidhje fare. Po një bazë, po një arshtrime tjetëri verë për Livja i armatos këta quna me argumenta kundër teje, armatos me akuza kundër teje, je e keqa, e vetës tonë, dhe askut nuk i bën asgjë. Më fal, po, cili është argumenti këtë rast? Kam një fotografi me Livjen, edhe nuk kena pasi gjallë, po e vetës pas gjallë që kemi. Saliu që është egoja, burëria, jo shpi shëgjëria, do e kaloj. Puna është të ngellet ty, të ngellet ta kuza, të ngellet gjitha mahia. Unë e da, unë e me shtrimi gjitha. Duhet të mësosh të mbrosh vetën, duhet të mësosh të kudesës për vetën. Se nuk i shaj, nuk i fytu ditë shumë gjana, pse unë nuk kam nevoj me shatë tjertë. Unë shabedin tem, edhe di shumë njësë që njerëzë që janë